Një delegacion me në krye drejtorin e përgjithshëm të arkivit kombëtar të Emirateve të Bashkuara Arabe, Dr. Abdullah Al Rajes, zhvilloi një vizit në Tiran me qëllim lidhjen e urave të bashkëpunimit me institucionet shqiptare. Dalesa e tij e parë ishte Instituti Shqiptar i Mendimit dhe Qytetërimit Islam, ku u prit nga nëndrejtori Alban Kodra, bordi drejtues i AITC, antar të redaksisë së revistës Univers, ishte ambasadori i Shqipërisë në Emiratet e Bashkuara Arabe Behar Beko, si dhe bashkëpunëtor të tjerë të institutit. Në qendër të këtij takimi ishte i njohja me realitetin shqiptar, për sa u përket nevojave dhe problematikës së këtij institucioni, për të gjetur në të ardhmen format më të mira të bashkëpunimit mes dy vendeve në këtë drejtim. Pas një prezantimi të shkurtër të aktiviteteve dhe botimeve të këtij instituti, nëndrejtori Alban Kodra shprehu dëshirën për vazhdimin e bashkëpunimit dypalësh, bashkëpunim që deri më tani ka qenë mjaft i frytshëm. Punimet kanë qenë më tepër, le të themi kështu, në forma sponsorizimesh që instituti ka pasur për botime të ndryshme të tij kulturore, që kanë ardhur nga Ministria Kulturës apo nga institucionet posaçme në që kanë nën patronazh, le të themi kështu, zhvillimet kulturore në Emiratet Bashkuara Arabe. Mund përmend një nga këto libra, ka qenë libri i profesor doktor Hysnimi Zyrit, Edukimi Kombëtar Shqiptar gjatë rilindjes shqiptare, domethënë, i cili është sponsorizuar nga Qendra Xhumal Maxhit në Emiratet e Bashkuara Arabe në gjuhën angleze, apo botimi i librit Kosova, një rast i veçantë apo universal, të cilin instituti ynë botoi në dy gjuhë, në shqip, në arabisht dhe në anglisht, dhe që patim mbështetjen nga këto institucione kulturore në Emiratet Bashkuara Arabe. Po flas dy shembuj konkret, pasi ka pasur edhe ka shumë shembuj tjerë apo fusha tjera ku është zhvilluar një bashkëpunim i frytshëm, domethënë midis institutit ton dhe institucionit përkatëse, Arkivi Qendror Shtetror i vendit ton dhe Arkiva Kombëtare e Emiratet Bashkuara Arabe të zbulojnë potencialet e njëra tjetrës dhe njëkohësisht t'i ofrojnë njëra tjetrës pikërisht këto burime që ato kanë dhe që mund të përbëjnë interes të përbashkët të dyja palëve. Ndërsa doktor Abdullah Al Rajes tha se ishte interesuar të dinte më tepër rreth projekteve të reja dhe veprimtarisë shkencore të Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam, por edhe të institucioneve të tjera. Ahna taban suada btawajudna huna ma'akum wa at'awun mustamir. Ju falenderoj sot për vizitën, jam i lumtur dhe i gëzuar që i kushtova këtë vizitë Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam. Sigurisht ne kemi pasur bashkëpunim gjatë kësaj kohe, por jo vetëm në një fushë, por në fusha të ndryshme. Edhe një nga frytet e këtij bashkëpunimi është edhe kjo vizitë zyrtare në Shqipëri, e cila me porositë posaçme nga vetë nën kryeministri i Shteteve të Emiratëve Bashkuara Arabe ka qenë për të njohur me nevojat dhe projektet e Institutit Shqiptar Mendimit dhe Qytetërimit Islam, por jo vetëm, në përgjithësi të institucioneve të kësaj fushë në Shqipëri. Dhe pastaj në përfundim të kësaj vizite njohëse do të ndërtojmë, do të bëjmë dhe një raport në të cilin do të shprehim qartë cilat janë këto nevoja, sepse vetë shteti Emiratet Bashkuara Arabe dhe udhëheqja e këtij vendi gjithmonë ka qenë në mbështetje të Shqipërisë dhe të nevojave që ajo ka. Më pas, delegacioni i Emirateve të Bashkuara Arabe, kryesuar nga doktor Abdullah Al Rajes, u ndal në një takim me drejtorin e përgjithshëm të Arkivit Qendror të Shqipërisë, Gjet Ndoj. Pas një diskutimi të gjatë për gjendjen e arkivit shqiptar, të dyja palët nënshkruan një marrëveshje bashkëpunimi me qëllim shkëmbimin e materialeve të ruajtura në arkivat e dy shteteve. Drejtori Gjet Ndoj theksoi se në Arkivin Shtetror Shqiptar ekzistojnë rreth 18.000 materiale dhe dokumenta arabe të arkivuara, ndër të cilat 149 janë në formën e dorëshkrimeve që mund të shfrytëzojë shteti arab. Për fatin e mirë të drejtorisë përgjithshme të Emirateve, ne kemi dokumenta arabe këtu. Rreth 18.000 dokumenta janë në formën e dorëshkrimeve. Janë rreth të tilla rreth 149. Në ndërshkrimet të shekujve kryesisht 18-19,
pavarësisht se më i hershmi daton shekullin nga mesi i shekullit 16. Ndërsa doktor Al Rajes theksoi se arkiva e Emirateve të Bashkuara Arabe do të ndihmojë në këmbimin në rrugë elektronike të dokumentave. Sipas tij, tashmë prioritet është edhe digitalizimi i dokumentave që ndodhen në arkivin shqiptar, gjë që do t'i shërbente jo vetëm studentëve dhe studiuesve, por edhe mediave apo të gjithë interesuarve të tjerë. Vizita zyrtare e këtij delegacioni u mundësua nga ambasada shqiptare në Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Ministria e Jashtme e Emirateve të Bashkuara Arabe me qëllim njohjen e situatës së arkivave në Shqipëri.